Dhe ligji parashikon që nga momenti kur kandidohet për deputet, hiqet dorë nga funksioni kryetarit të bashkisë. Tani këta bëjnë interpretimin që ky s'është kryetar bashkie, sepse nuk është betuar. Po mirë, nëse s'është kryetar bashkie Fredi Bejleri, pse e lë pa kryetar Himarën? Pse e lë pa zgjedhje zotëri? Ku e gjen këtë interpretim kushtetues? Një zot e di. Ë? Ndoshta këta nisen me idenë që ky të marrë një herë mandatin e erë deputetit, që të quhet vetë heqet dorë nga kjo situatë. Po ky është interpretim politik. Kompromis me kushtetutën dhe kompromis me ligjin nuk mund të bëhet. Prandaj çështja Bejleri mbartmi vete një sër problematikash, të cilat do të vazhdojnë edhe pas shpalljes së zgjedhjeve, do të vazhdojnë edhe pas mandatimit deputet në Parlamentin Europian, por ju thash edhe në interpretimin për ligjin e dekriminalizimit. Ky hap një debat të madh juridik, sepse Bashkimi Europian po mandaton një person të deklaruar fajtor për një krim. Dhe Bashkimi Europian është institucioni që ka financuar ligjin për dekriminalizimin me asistencën e tij. Dhe kanë asistuar 10 vjet që Shqipëria të dekriminalizojë politikën dhe personat e dënuar mos mandatohen. Tani BE-ja mban një standard tjetër. E shpërfill ligjin e dekriminalizimit të Shqipërisë dhe do mandatoj një person eurodeputet. Tani, mua më duket shumë e tepërt që ndonë sa i ligj ka efekte jashtëzakonisht pozitive, por unë dua që të mbroj integritetin e Shqipërisë dhe ata të cilët e përfaqësojnë Shqipërinë, duhet ta përfaqësojnë denjësisht dhe të hyjnë këtij debati. Jo për kapriço, por për integritet dhe për të vendosur një standard. Sepse nuk mund të ketë standarde të dyfishta, të cilat të aplikohen. Unë ju thash, çfarë do bëj gjykata? Çfarë do bëj prokuroria? Do e lejojnë Fredi Bejlerin i burgosur të shkojë në parlament europian? Nëse e bëjnë për këtë, duhet ta bëjnë për çdo të burgosur tjetër. Duhet ta bëjnë për çdo të arrestuar tjetër. Sepse standardi mbi të drejtën penale duhet jetë unik. Nuk mund tjetë greku ishin nënës, shqiptari ishin njerëkës. Unë nuk mundet të pajtohen me këtë drejtësi jo proporcionale, e cila e ka futur veten në një rreth vicios. Prandaj them, kundrejt çdo lloj urrëtie etnike që mund të kenë tjerët, Fredi Bejleri duhet kishte marrë zgjidhje si konflikt, i dënuar në bazë të provave, dhe me të dënuar i hiqe e drejta për qenë kryetar bashkie, por nga ana tjetër, masa e dënimit ishte e mjaftueshme, ekzekutohet dënimi, le të shkojë të vazhdoj, duan ta pranojnë një të burgosur, le ta pranojnë, por Shqipëria mos hyjë në rrethin e konfliktit tashmë, jo me Greqinë, por në një konflikt me Europën.